I kisha lutur natyrisht deputetët, sidomos të PDK-s në rastin konkret, mos ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese edhe një herë për të blerë kohë dhe për të na vonuar edhe për një 18 muaj. Edhe propozimi jonë i thjesht, mes dy leximeve Adnan, ulemi, organizojmë konsultim publik, ulemi bashk e adresojmë secilën vërejtje të gjykatës kushtetuese, e bëjmë ligjin harmoni me Kushtetutën e Kosovës, edhe vim e miratojmë bashk. Unë edhe, sikur ti di edhe me fol kështu politikisht me po propagandë, unë sot u përmbajt edhe u përpjeka me thonë ato që është e vërtet. Nëse po doni me miratu ligjin, lejoni konsultimin publik, lejoni diskutimin për me bo ligjin sipas kushtetutës. Nëse nuk po e lejoni, ju po tregoni që s'jeni të interesuar me miratu ligjin. Nëse nuk e lejoni konsultimin publik, nuk e lejoni implementimin e vërejtjes të gjykatës kushtetuese, atëherë po doni me na detyru me shku në gjykatë kushtetuese. Mos të paragjykojmë kush ku shkon, se në gjykatë kushtetuese me shku është nerë, nuk është turp, është nerë. Është nerë, se gjykata kushtetuese e Kosovës, si po ata thonë, edhe është mbrojtëse e kushtetutës. Kështu që nëse dojmë rezultat, duhet të koncentrohemi në debat profesional. Debatin politik e kemi kryer për këtë çështje.